Qeveria shqiptare po planifikon të shpenzoj për 2 vitet e ardhshme edhe 113 milion euro për menaxhimin e mbetjeve për qarkun e Firit dhe Elbasanit, pavarësisht se koncensionet e mëparshme prej 50 milion eurosh për ndërtim inceneratorësh janë në gjykim për veprat penale të korrupsionit dhe pastrimit të parave. Një draft dokumenti i qeverisë shqiptare i politikave prioritare për periudhën 2024-2026 që Birn disponon, rendit si projekte unike me rëndësi kombëtare të investimeve publike, edhe krijimin e zonave funksionale për mbetjet në Elbasan dhe Fier. Për Elbasanin parashikohet një investim i ri prej 50.1 milion euro, ndërsa për Fierin 63 milion euro. Të dy projektet janë kategorizuar si të maturuara, çka nënkupton se është kryer studimi i fizibilitetit dhe janë në fazë të avancuar të përpilimit të dokumenteve teknike. Draft dokumenti i cili pritet të miratohet nga Këshilli i Ministrave është përgatitur nga Agjencia Shtetërore e Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës, në varësi direkte të Kryeministrit që drejtohet nga ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj. Vet Beqaj është në nënhetim nga Prokuroria e Posaçme për kontratën e partneritetit publik-privat për sterilizimin e pajisjeve kirurgjikale, edhe pse në këtë dokument nuk jepen arsye për nevojën e investimeve të reja në menaxhim mbetjesh në këto dy zona. Burime pranë qeverisë than për Birn se ato janë bazuar mbi një studim fizibiliteti të hartuar nga ekspertë të huaj dhe vendas me financim nga fondet IPA të Bashkimit Evropian. Gjithashtu, studimi parashikon mbyllje të disa landfilleve të vjetra dhe zgjerim të atyreve ekzistuese, si dhe investime rajonale, ndërtim objektesh për riciklim, stacione transferimi, objekte kompostimi dhe landfill për inertet, me një prioritet të qartë drejt riciklimit dhe jodjegjes. Sipas ekspertëve hartues, inceneratori i Fierit nëse vihet në punë do të ketë një jetë funksionale 15 deri në 25 vjet. Dhe prioritizimi i riciklimit do të nënkuptojë drejt për drejt një ulje të konsiderueshme të nevojës për djegje. Sipas skenarit të menaxhimit që propozon ky studim, kostot e investimeve për qarkun e Fierit kapin shifrën e 60.4 milion euro, të shtrirë në një periudhë 20 vjeçare. Inceneratori i Fierit u ka kushtuar taksapaguesve shqiptar rreth 32 milion euro, por nuk është vënë asnjë ditë në punë dhe ende nuk djeg mbetje. Studimi sjell edhe një analizë të politikave të menaxhimit të mbetjeve që kanë ndjekur qeveria shqiptare, duke theksuar se incinerimi jo vetëm nuk parashikohet të zgjidh problemin me mbetjet, por shkel edhe direktivat europiane për ekonominë qarkulluese, pasi nuk është zbatuar hierarkia menaxhimit të mbetjeve, ku djegja është në fund të piramidës.